Fenomeni i TikTok, Kozak Braçi mbulon me para Fatmira Breçanin, ja çfarë i thotë këngëtarja. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një video së fundmi ka bërë gjiron e rjetit, Kozaku shfaqet në një koncert teksa mbulon me para këngëtaren e njohur të muzikës popullore, Fatmira Breçanin. Mirë po qëndrimi i të dyve në video ka tërhequr vëmendjen e të gjithve. Kozaku qëndron stoik për pabull këngëtares, duke hedhur para në një mënyrë aspak fisnike. Kjo e ka vënë në siklet Fatmirën e cila i ka larguar edhe dorën duke ndaluar veprimin e tij.